Partia Demokratike e Korçës ka denoncuar sot paregullësit me listat e zgjedhjeve, ndërsa si pasaj, dhjetra qytetarë rezultojnë banues në shtëpite personave të tjerë, madje edhe në banesën e kryebashkiakut të Korçës, e shumë qytetarë të tjerë figurojnë banues në institucionet publike. Nisur nga verifikimet e listës paraprake të zgjedhësve, hartuar nga bashkia e Korçës, si institucioni ngarkuar me ligjë për përgatitjen dhe procesin e zgjedhor, filluan të dalin në dritë të diellit, në fakt të reja skandaloze. Bashkia e Korçës, në shkelje të detyrimit ligjor për të hartuar listat të sakta të votuesve, ka futur masivisht në shtëpitë e banorëve të Korçës jo një, por dhjetra votues të tjerë, pa asnjë lojë apo lidhje me familjarët e banesave ku janë vendosur. Thënë më shkurt, bashkia na ka bërë me mysafir pa na pyetur fare. Jo vetëm kaq, sipas listës paraprake të zgjedhësve, rezulton se edhe në disa institucione publike të Korçës banojnë një numër i konsiderueshëm qytetarësh me adresë dhe kod banese pikërisht në këto institucione. I tillë është absurdi me shtëpinë foshnjës Lulet e Vogla, e cila sipas listës së bashkisë shërben edhe si banesë për dhjetrat qytetarë të Korçës. Dega e Partisë Demokratike të Korçës në emër të përgjegjësisë historike dhe angazhimit për të mos lejuar deformimin e procesit zgjedhor, ngre disa pyetje për Bashkinë e Korçës. Mbi çfarë baze ligjore, udhëzimi apo urdhri, nëse ka një të tillë, dhe mbi cilat kritere keni vendosur të futni në banesat e qytetarëve të Korçës edhe persona të tjerë të panjohur? Pse një numër i konsiderueshëm zgjedhësish rezulton me adresë banimi nëpër institucionet shtetërore? Dhe së fundi, e di kryetari juaj, Soti Raqfilo, se e keni bërë me mysafir, apo ka pranuar me vetëdije të strehoj në shtëpinë e ti edhe 4 personat të tjerë deri në ditën e votimeve? Dega e Partisë Demokratike të Korçës i kërkon bashkisë të rishikoj urgjentisht pasaktësit në listën e votimeve, sepse si pasaj, asnjë tentativë për të cënuar apo manipuluar procesin nuk do të kaloj pa u denoncuar dhe ndëshkuar ligjërisht.